Në teatrin Migjeni ka nisur provat për premierën e re të estradës së Shkodrës me komedinë Big Brother Vip Shkodra, një komedi me autor Armin Shkurti dhe me regjitë Ismet Rishti. Në konferencë për media, drejtoria e teatrit Rita Gjeka kishte një falënderim për Besnik Qinarin. Unë të mbledhja du me fillu me një falënderim të veçantë. Ky falënderim shkon për Besnik Qinarin. Emocionohem sa herë flas edhe në jetën e përditshme për këtë, sepse në fund të fundit Besnik Qinarin nuk ka nevojë me bë karrierë. Besnik Qinari e ka bë karrierën e vet. Besnik Qinari vjen dhe I bashkohet trupës tonë, vetëm sa është një njeri ndershëm, është një njeri që e dënë Shkodrën, është një njeri që e dënë estradën e Shkodrës. Vjen në krah tonë për me ndihmu, vjen në krah tonë për me dhanë eksperiencën e vetë edhe rinisë. Të njëjtat fjalë kam edhe për Dranën, edhe për Zevdeden. Me marrë shembull prej Besnik Qinarit është me marrë një shkollë e cila në fund të fundit ka majtë gjallë estradën në shumë vite. Ndërkohë regjisori Ismet Rishti foli për tematikën që do trajtojë kjo komedi. Kënë është me të vërtet një parodi e Big Brother VIP që kena pa, besoj se gjithë për jush keni qesh ma shumë se gjithësa, ose edhe jeni që ditë, ose edhe keni vuhë durë në krymë, që keni... Mirë po, kanë plasë për këta televizionet këtoj spektakle që nuk e di se sa i pranojmë në përshpia tona, po ama që I shofin, jashtë zakoni shumë I shofin. Prej Big Brother në përputhen, përthithen, love story, aty nuk e marrë vesht. Se si nuk e marrë vesht, të në të shprejhim të kjo shfaqje, kam I din kena me marrë vesht në shfaqje. Êshtë fatkesi që persona me të vërtet me kontribut tjerë zakon shumë si Besniku e artista tjerë po fund. Lehen mazdore, dikush vun për me ble I lachet, dikush nuk ka lek me regullu pëllazin e shpis. Në kohë që këta vipat e Instagramit, I shef në për Dubai, në për Paris, në për Sankt Petersburg, mendoj se duhet parodizu, mendoj se duhet vu në pah, tanë këtët meta që dumë, kjo shoshnia jo një ka. Sepse, si që ashtë tanë shoshnia, ashtu janë edhe televizionet. Unë skandalizohem kur mes Tiranës, shof vajza 12 vjeqe, 13 vjeqe, në orën 10 darks, me ka 2-3 bashk, me ka 3-4 shof që pinë duhan. Që në këte moment thamë ku është përgjësia, a ka në familje, ku është përgjësia familje, se nësë ata fmi janë të prirën, të gatshëm, me gabu, me ba gjithë shka. Kam I denë që fajnë matë madhë duke ka breziri. Kam I denë që fajnë matë madhë e kena na, që e na prindë të tyne. Kjo komedi është parashikuar të vjetë në skenë, në ditët e partë të muajt prilë.